Popullata serbe në 4 komunat veriore të Kosovës ka kushte për mbajtjen e zgjedhjeve të reja të parakoshme. Për Kosova Press, ata thonë se duan që fillimisht të krijohet asociacioni komunave me shumicë serbe, pastaj që policia të tërhiqet nga veriu, të lirohen të gjithë burgosurit serb si dhe kryetarët shqiptar të komunave të tërhiqen, në mënyrë që më pas të marrin pjesë në zgjedhjet që do të organizoheshin nga qeveria e Kosovës. Duhet të tërhiqen të gjitha forcat policore, të lirohen hapësirat komunale dhe arsimore. Kushtesh po ashtu forcimi asociacionit të komunave me shumicë serbe. Zgjedhjet duhet të mbahen, por duhet të plotësohen kushtet, të formohet asociacioni komunave me shumicë serbe, të lirohen të arrestuarit. Duhet të mbahen zgjedhjet, të formohen komunat me shumicë serbe dhe të jetojmë të gjithë së bashku e të kemi të drejta të barabarta, edhe policët të jenë serb dhe shqiptar. Nuk do të dalin qytetarët në zgjedhje nëse nuk ka asociacion të komunave me shumicë serbe. Njohësit e zhvillimeve politike nga veriu i Mitrovicës thonë se është më mirë që kryetarët e komunave të dorëhiqen vetë, pasi procesi i zgjedhjeve përmes peticionit do ta komplikonte më tej situatën. Peticioni në fazën e parë kërkon 20% të votuesve, por në fazën e dytë, për të shkarkuar kryetarët ai vështirësohet më tej, pasi duan 50% e votuesve plus 1, çka do ta bënte të pamundur procesin për shembull në Mitrovicën e Veriut, pasi do të duheshin 10.000 plus një vot nga 12.000 banor rezident që ka qyteti.